Batuta mes ministrit jashtëm Ditmir Bushati dhe përardhësit e tij Aldo Bumçi në Komisionin e Punëve të Jashtme. Shkak për këtë, ku nuk kanë munguar as debatet, ka qenë shtyrja e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë, ku Bumçi ka faturuar këtë dështim qeverisë Rama. Pra, një strategji gjithëpërfshirëse e mirë koordinuar mund të kishte dhënë rezultate tjera. Anglia, një vend tradicional në mbështetjet zjerimit, del kundër marrë statusi për Shqipërinë. Pse? Çfarë bëti unë në këtë drejtim? Gjermania, nuk ka ndodhur ndonjëherë që kancelare Merkel të flasë drejt për drejt. Qartazi. Por teksa ministri jashtëm Ditmir Bushati do të raportonte në lidhje me buxhetin 2014 që ky institucion do të përdor për vitin që vjen, i ka kthyer përgjigje deputeti të Partisë Demokratike Aldo Bumçi, duke dhënë shpjegime në lidhje edhe me vendet që kanë qënë kundër dhënje se statusit të vendit kandidat për Shqipërinë, vendimi cili është shtyrë për në qëshor të vitit 2014. Procesi integrimit Europian dhe i vendimarjes në strukturat e bashkimit Europian ka disa aktor, ka Komisionin Europian, ka vëndet antare, dhe ne dim gjithë që nga rekomandimi tek vendimarja, janë dy proceset cilat nuk janë të njëjta.